Asociacioni i Komunave të Kosovës ka dorëzuar të enjtë në gjykatën kushtetuese kërkesën për vlerësimin e kushtetutshmërisë rregullores për procedurën e pranimit në shërbimin civil. Sipas AKK-s, kjo është ndërhyrje direkte në autonominë lokale, me që mundson që niveli qendror të vendosë për rekrutimin e zyrtarëve civil. Kryetari i Rahovecit, Smajl Latifi, tha se komunat po përballen me një tjetër përpjekje të nivelit qendror për të kufizuar autonominë e komunave. Kjo është tentativë e radhës së nivelit qendror për të ndërhyrë në punët e komunave, për të acentuar autonominë komunave. Autonomi kjo e garantuar me kushtetutë dhe me akte ndërkombëtare, si dhe me ligjin për veçëveriqe lokale. Komunat nuk do ta lejojnë një gjë të tillë. Kundërshtia e asociacionit është në pjesën ku thuhet se procedurat e rekrutimit zhvillohen në Ministrinë e Punëve të Brendshme e jo nëpër komuna. Ai tha se rregulloria parasheh që procedurat e rekrutimit të zhvillohen nga Departamenti për Menaxhimin e Zyrtarëve Publik në kuadër të Ministrisë së Punëve të Brendshme e jo nga vetë komunat. Kjo çështje, kjo mendësi e qeverisë është kundër kushtetuese, është kundër ligjore dhe presim që këtë ta konfirmojë gjykata kushtetuese e Republikës Kosovës. Ne ju besojmë institucioneve tona të drejtësisë, ne i besojmë gjykatës tonë kushtetuese dhe presim t'i konfirmojë këto pretendime. Presim të konfirmohet se qeveria e Kosovës edhe kësaj radhe fatkeqësisht ka shkelur kushtetutën. Rregulloria për pranimin në shërbimin civil ishte miratuar nga qeveria më pas qershor 2025 dhe synon standardizimin e procedurave të rekrutimit në institucionet publike.